Atëherë, mujna me fillu se kemi korum mjaftueshëm. I nderuar kryetar, të nderuar anëtar të asamblesë, të nderuar drejtora, të nderuar përfaqësues të KFOR-it të LMT-s, e nderuar në kryetare, po fillojmë mbledhjen e 5 të rregullt të asamblesë komunale në Suhareke për vitin 2020. Për këtë seancë kemi parapar këto pika të rëndë të ditës. Pika e parë, dhënia e deklaratës së betimit të anëtarës që është zëvendësuar. Pika e dytë, miratimi i procesit verbalit nga mbledhja e kaluar. Pika e tretë, shqyrtimi i pregvendimit për dhënien e pëlqimit për të zhvilluar procedurat e anëtarëve publik për dhënien e shfrytëzim afatshkurt të pronës së palishme të komunës. Pika e katërt, shqyrtimi i pregvendimit për dhënien e pëlqimit për të zhvilluar procedurat e konkurimit të hapur për dhënien e shfrytëzim afatgjatë të pronës së palishme të komunës. Pika e pestë, shqyrtimi i pregvendimit për ndryshim plotësimin e vendimit 01 numër 16 7810 të datës 31/01/2019. Pika 6, shqyrtimi i pregvendimit për miratimin e kornizës afatmesme buxhetore për komunën e Suharekës për vitin 2021-2023 dhe pika e 7, pyetje dhe përgjigje. Para se ta qesëm në votim pikat e renditës, jetoni e ka një kërkesë. Unë jeton? Okay. Është me marrë të kryt për pjetë. Të nderuar pranishëm, nderuar kryetari i komunës, kryesues, të nderuar media, LMT, drejtor asamblesë të nderuar. Unë kam dalë me një kërkesë për me lexuar një deklarat për ngjarjet e fundit që kanë ndodhur kryesisht me padrejtitë e presidentit të Republikës Kosovës. Ata akuza e ngritur e pa bazë ndaj tij dhe kryetarit të Partisë Demokratike zot KK Veseli. Dhe kisha kërku ne si asamble me dalë me deklarat pas këtij takimi. Kisha me lexuar këtu. Publikimi pa precedent i pretendime për akt akuzë për 2 nga themeluesit e OQK-s, 2 personalitetet kryesore të lirisë dhe pavarësisë së Kosovës, kryetarit të Partisë Demokratike KK Veseli dhe presidenti i vendit Hashim Thaçi, është një veprim të jetë kundërtënës. Veprimi i tillë është shumë negativ dhe shqetësues për mungesën e parancësisë së domosdoshme dhe abuzim i pushtetit nga zyra prokurorit të specializuar duke lëshuar deklaratën para se gjykata të konfirmoj ose të rrezoj akuzat e ngritura që ai pretendon. Për të kjo është e bindur se populli shqiptar ka qenë në anën e duhur të historisë dhe lufta e popullit tonë e udhëhequr nga ushtria shqiptare e Kosovës ka qenë e drejtë, e pastër dhe një luftë mbrojtëse qëllimtare. Prandaj edhe fitoi zemrat e gjithë botës perëndimore që u bashkuan në përpjekjet e popullit tonë për liri e pavarësi. Nuk mund dhe nuk do të lejohet të ndryshohet historia, se bia ka qenë agresore dhe kryse krime makabre të gjenocidit në Kosovë. Ky është një moment vendimtar për të siguruar një mbështetje gjithëpërfshirëse në realizimin e nismës së kryetarit Veseli për reaktivizimin dhe intensifikimin e përpjekjeve të Kosovës për drejtësinë tranzicionale, forcimin e memorjes kolektive dhe gjetjen dhe vendin para përgjegjësisë ligjore kriminalëve që kanë masakruar civilë shqiptarë të pafajshëm. Kjo sfidë nuk do të lejohet, as nuk do ta ndal, as nuk do ta ndaj, as do psoj Kosovën dhe të armën e saj. Orientimi euroatlantik i Kosovës, miqësia e përhershme me SBA-n do të mbesin prioritet i përhershëm për shtetin tonë dhe angazhimin e përditshëm të Partisë Demokratike të Kosovës. Faleminderit shumë. Faleminderit. Jeton? Atëherë po vazhdojmë, po qesu në votim pikat e një ditës që i lexova, edhe në fund të mbledhjes e shqyrtojmë edhe një deklaratën cilën e lexoi shefi i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, cilën edhe unë jam për me mbështet. Kush është për? Kemi kundër? Abstenime? Unanimisht miratohet rendi i ditës. Faleminderit. Po. Fillojmë me pikën e parë.
dhënia e deklaratës së betimit të anëtarës e cila është zaventësuar. Ju kisha lutur të ngrinin këmbë. Jemi gati? Po. Betim. Thuaj. Unë betohem se do t'i kryj me nder, besnikëri, pa anime e me ndërgjegje dhe sipas ligjit detyrat dhe do t'i ushtoj autorizimet e mia si anëtare konvenit të komunës së Suharekës në mënyrë që të sigurohen kushte për jetë të qetë për të gjithë. Vazhdojmë me pikën e dytë, miratimi i procesverbalit nga mbledhja e kaluar. Para se ta qesmi në votim procesverbalin nga mbledhja e kaluar, mos kem në evrejti diçka. Në qoftë se jo, atëherë qesëm në votim. Kush është për? Unanimisht miratohet procesverbali. Filloj me pikën e tretë. Shqyrtimi i projektvendimit për dhënien e pëlqimit për të zhvilluar procedurat e ankondit publik për dhënien e shfrytëzim afat shkurt të pronës së paluajtshme të komunës. Drejtoria e Përshërbimit Pronësor Juridike dhe Katastër ka parashtuar kërkesë për të zhvilluar procedurat e ankondit publik për dhënien e shfrytëzim afat shkurt të pronës së paluajtshme në zonën industriale në fshatin Studentçan. Pa elaboruar më detale në proces për shkak se juve që keni në material, veç e kom fjallën të puna e parcelave. Ky projektvendim ka të bëjë me zonën e Gurthyzë mbi fshatin Studentçan. Ju e keni parasysh veç jon duke operuar disa kompani aty dhe për shkak të vazhdimit të licencës kërkohet të jepet pëlqimi edhe prej asamblesë për dhënë që të fillim procedurat ata. Për më tepër e hapi debatin për pikën e tretë. Unë Shefket Kulgeci. Përshëndetje kryetar, kryesues, kolegë asamblesë. Unë na jemi pro këtij projektvendimi, por duhet një sqarim sa operatorë përojnë atje, çfarë kushtesh kanë edhe çysh i kanë pas kushtet e përparshme, sa është një metër kub, domthonë në letë na jep sqarime detale, mundësisht çka ka më na dhon, edhe këto kërkojmë ne na ju. Faleminderit. Dardan Berisha. Përshëndetje kryetar, këshilltar ligjor, kryesues të nderuar kolegë asamblesë, drejtora, gjithë të pranishëm, përfaqësues të forit, mediave. Ne në parim realisht në bazë të mundësisë jemi përmbështy këtë pikë treni ditës, duke u bazuar në disa dhëna të cilat na vijnë kryesisht prej fshatit Studentçan, sepse aty gërshetojnë kryesisht afër zonës së banimit. Në bazë të rregullorës ne duhet të bëjmë përpjekje ta shtyjmë këtë pikë trenit ditës paraprakisht, po hasimi në shumë paqartësi dhe po vihemi ne si asamblesë para aktit krym. E para, duhet të organizohet debat dhe të mirën parasysh opinionet e njerëzve të asaj zone. Ne nuk e kemi të bashkangjitur me material asnjë proces verbal të kryesisë së fshatit. Në bazë të informatave që kemi, kryesia e fshatit përbëhet për gjitha subjekteve politike dhe në këtë rast subjektet politike nuk kanë qenë të thirrura të gjitha, të cilët janë pjesë e kryesisë së fshatit. Realisht nuk e kemi asnjë material ose proces verbal që e merr pëlqimin e fshatit. Pse po them e merr pëlqimin e fshatit? Sepse aty kryesisht janë disa shtëpi të cilat janë të dëmtuara konkretisht prej pluhurit
që shkakton smundje të ndryshme, alergji, smundje të mushkërive. Pra, të prezantohet pëlqimi i kryesisë fshatit, ajo zonë afër Gurthyesve përballët me një ambient jo të mirë për banim, ka plur dhe realisht ne si grupi asamblesë të PDK-s jemi përmeshty. Në parim jemi përmeshty këtë pikë. Të sqarohet mirë opinioni i gjerë, sepse këtu para se me votu duhet më thirrë në parime. Çdo subjekt politik do të më thirrë në parime edhe mos me dal pilikurësve se jem të zgjedhur të qytetarëve. Nuk jem zgjedhur të subjekteve politike, as të individave caktuar, por jemi të zgjedhur të qytetarëve. Dhe nëse thirremi në çet prioritet, në çet parim, duhet me sqaru mirë këtë çështje. Nuk e di as jam informuar çysh kanë operuar deri tash, si jemi të informuar, as nuk e dim çysh e kanë thonë. Ne e japim një pëlqim që realisht kjo në shkon në Ministrinë e Ambientit dhe Planifikimit. Pra, ne kërkojmë si grupi asamblesë dhe të PDK-s me shty për seancën tjetër. Të mirët pëlqimi i kryesisë fshatit, në që kuj na keni, na votojmë pro. Pa pëlqimin e fshatit, kjo nuk do të ndodhë. Faleminderit. Kryetari do më dhoni sqarim që kërkoj edhe Shefket Kurgeci. Asamblejistët të ndëruar përfaqësues të LMT-s, përfaqësues mjetit të informimit, unë kam obligim me dhënë disa sqarime mëse ne çysh doni vendosëm. Në rend parë, këto gurthyse nuk janë për herë të parë të punu, këto gurthyse punojnë me vitet tona. Ka kaluar kontrata që kanë marrë përmes asamblesë komunale. Pronarët që shfrytëzojnë këto gurthyse janë krejt të fshatit Studençan. Shka interesant që licencat disa i kanë të në vitin 2025, disa i kanë të në vitin 2035. Ne jem kanë të oblikun, pronën komunale me qitë në asamblejë komunale. Na do të shpallëm, kanë me konkurue, na zbatojmë ligjet që janë fuqi, është komisioni që vendos për pronat, po na mujmë me shty dhe këtë seancën tjetër çysh do ne bëjmë, mirë po atave që kanë licencat për Ministrisë Planifikimit Hapësinor me vitet tona. Faleminderit shumë. Faleminderit, kryetar. Do doni një replik? Faleminderit, kryesues, njerë. Komisioni nuk e përcakton, vetëm e përcakton se kush ka me marrë, cilat firma që janë aty të nderuese, cilat operator. Pra komisioni, na ja japëm drejtën e gjelbërt ministrisë, edhe ministria mas ne na jep komisioni që ka me përcaktu kush e merr ose kush se merr. Kjo është çështja pra. Ne para se me bë politikë dhe para se me i thy parimet që kemi marrë këtu, cilët jemi thirrur qysh fillim. Pra, kur jemi betu, si kjo kolegja që u betu në fillim, kemi thonë që do t'i mbrojmë gjitha interesat e qytetarëve. Edhe kjo nuk është interes i gjithë qytetarëve, është interes i disa personave të caktuar, të cilët e kanë abuzu atë pjesë. Pra, me çtyjet për seancën tjetër, merrni pëlqimin e kryesisë fshatit, që ku jemi të 6 këtu, merrni pëlqimin e fshatit, kryesisë fshatit, edhe njerëzve të asaj zone të cilët janë me banim aty afër. Nëse vendosin ata, pse mos me vendosin? Nëse si pengon ata, pse me na pengon neve? Por kjo çështje nuk don kështu ad hoc vetëm me marr vendim, sepse shumicën e rasteve ne kemi marr vendime të gabuara këtu. Faleminderit. Po do kryetar. Lordan sa për shërim, më njëherë po them. Nuk ka komision ministria. Komisioni i dhënies pronës është për asamblesë komunale. Ata i kanë licencat, dashtu mos dashtu. Domthon ka pronar aty që shfrytëzon tokën të 2025, ka të 2035. Na do ta kryejmë procedurën tonë që është parapone me ligj. Mos ne vendos komisioni pronave. Komisioni pronave apet vendos a me dhona mos me dhon, edhe a me punë asamblea mos me punë. Kaç, çysh doni, edhe një herë po them. Është pronë e komunës edhe Asamblea Komunale e jep shfrytëzim. Vazhdojnë me punu, parasysh se i kanë licencat. Se ku ndon licencat tonë me saroni. Me kërkesën e bashkimit, bashkim drejtësa. Faleminderit kryesues, përshëndetje kryetar, kolegë asamblesë. Spari uroj kolegës punë të mbar. Se për këtë projekt vendimi e dhone prapërsisht mendoj si
grupi i PLK-s, do të shumë sene më shqyrtu për para se të vim të tek ja. Edhe pyetjen tjetër e kam, nëse ai që e ka licencën, nëse komisioni nuk ja e pronën, çka do të bën ai? A do të vazhdon prapë me punu, se sipas kryetarit, ai edhe pa ja dhënë atje, pas ka drejt me punu. Do të thotë, që shta kryetari, që ashtu pi bjen aja. Edhe me se la shumë na, ai ka te edhe 2025 ka me punu. Licenca një ndërmarrës i jepet për operim. Ajo licencë mund më përdorë edhe në vend tjetër, jo vetëm aty. Do thotë ajo është licencimi i ndërmarrjes. Kryetari e din që licencimi i ndërmarrjes dallon prej asajna. Edhe unë mendoj që duhet spari të bëhet një debat me qytetarët e fshatit Studençan, edhe nëse ata japin vizën, atëherë pse edhe na mos me vonë. Faleminderit. Faleminderit. Bashkim shkrim me radhë, Relin Krasniqi. Doktor Kërkova ti Seanca? Faleminderit kryesos. Spari e uroj kolegen e Bardha Gashin për pozicionin që e mor sot. Në betimin e saj, në paragrafin e fundit tha, do të mundohem që qytetarëve të Therandos t'i ofroj jetë të qetë. Një pyetje për Bardhën edhe për gjithë ju. Nëse operojnë mbi një fshat 10 gurthys, ata banor a kanë jetë të qetë? Një pyetje për ju kryetar. A kishe mujt fëmijën tënd me qenë Seancan me jetu? Po ashtu për ju kryesos. Unë personalisht një pozicioni më të rëndë këtu në asamble, sepse si që tha dhe kryetari, bizneset janë të Studençanit. Ne si grup s'kemi asgjë kundër biznesave. Po nuk kemi asgjë edhe kundër qytetarëve ose banorëve të Studençanit. Në aspektin shëndetësor i përmend i Dardani disa sëmundje që mundën me u shfaq për shkak të veprimtarisë së gurthyesve. Nëse i bëjmë analiza banorëve të Seancanit, është prej fshatrave që kanë më shumë të probleme me mushkëri. Nëse e shohim hartën e vendeve më të ndotëra në Kosovë, Seancani është mesin e vendeve më të ndotëra në Kosovë. Pyetja tjetër për kryetarin edhe për kryetarin e fshatit, a keni qenë me vizitu në herë shtëpitë që janë afër gurthyesve? Sa herë ju kanë thirrë në telefon? Cila ka qenë përgjigjja juaj kur i ka thirrë në telefon? A dini çfarë gjendje janë shtëpitë afër gurthyesve? Shikoni edhe domthon temeli që është i shtëpive i plasitur. Ja, dhe këtu. Qështë? Kjo shtëpi i këtij banori më ka dhënë leje me përmend me emën, po për shkak të korrektësisë nuk po e përmeni. Mirë, po ky qytetar ndoshta tërë jetën e tij ka punu për me ndërtu një shtëpi. Edhe sot ai përballet vazhdimsi me çdo probleme të gurthyesve. O nuk mund të që është në rregull, edhe LDK-ja, edhe PDK-ja, edhe nisma, edhe vetëndosja, gjithë asamblistët e pavarur marrin vendim ku është ndonë qytetarëve. Na semi për me ndalu operimin e bizneseve, po jo në vende ku rrezikohet shëndeti i qytetarëve. Kryetari tha që licencën e jep ministria, shumë në rregull. Ne të jep licencën ministria, po në të punon në vendet ku nuk ka banor. Nëse na nuk e kalojmë si vendim,
ata mund me punu, po jo në qatë vend ku janë të punën sot në qanë. Ata mund me shku në një parcel tjetër, ku nuk rrezikohet as shëndeti qytetarëve, as shtëpit, as asgjë tjetër. Para se marrni vendim, ju kisha lutur gjithë dhe me mendu mirë. Sikur ju më konë banor që të na fshatit. Qysh kishit vepru? A kishit votu? Nëse fëmia ju i rritet në qatë vend edhe ka probleme me ajrin, ma të ndotur për vendet Kosovës. Nëse shtëpia ju e bëhet që gjendje dhe pjasarit mena dhe jashtë, a kishit votu? Vesh në ty vendosi me zërin e arsyes. Mos vendosi me zërin e pojena politik, e ko mirë me biznese, se ko mirë me biznese. Sepse të ke fundit, do të marrë vendime drejta dhe jo vendime ka njerë që edhe s'na konvenojnë. E thash edhe njerë për përsëris, jom në pozicionin ma të ronë për këtë juve. S'kemi asgjë kundër biznesëve. Por si me dëmtu as shëndetin publik. Ndoshta është mirë, si që tha Dardani, me shty dhe me koncertu gjithë së bashku në asamblenë e hashme. Dalim edhe në fshat, bisedojmë me qytetarë. S'kemi nevojë me marrë vendim të gutshëm. Nëse banorët e fshatit janë pro, unë nuk jam kundër. Mirë po sot, masi nuk janë zhvilluar çdo procedura, takimi me qytetar, takimi me kryesi, atëherë unë si barë, si banori së Zënçanit, e kam obligim çtu me fol. Nëse nuk është dëgjuar zëri atyve sot jemi qëtu. I kisha bërë gjutje shumë shpirtënore nëse ka mundësi kryetar s'paku me shtyn. Ti kalojnë procedurat, nëse banorët e fshatit Zënçan për me dhonë, edhe na jena për me dhonë. Se nuk po du me votu as kundër as pro. Unë se kisha zgjatë ma shumë veç edhe njerë për përsëris, të lutëm kryesues, kryetar edhe kolega asamblejist, me mundu me shtyr për seancën e ardhshme, masi t'i kryjmë çdo procedura që i ceka më herët. Nuk e po mas personale, as për pojena politike, as kundër as kujt. Faleminderit. Për më konë shumë transparent, une e kom pas obligim me pru në asamble komunale, edhe une kom procedu, se nesër për shembull vinë auditorët vitin e ardhshëm, thonë nuk e ke qit, o shkelje, une obligimin tam e kom kry, ju shefat e grupe parlamentare, mirë vesh, qysh thoni, nuk jam me shkel kërkon, po njerë për ju thëmë, ata janë qytetarë të zgjedhë pronarë janë të fshatit Zënçan, nuk jem të folë se ka në Dobërdelan gurthyse, ka edhe në Samadraq gurthyse, tu bëhat fjalë vetëm për fshatin Zënçan. A mund një replikë? Veç pak se Shefket Kulgeci ka kërku ma herët. Replikë. Ban, po dhe ka replikë veç. Kryetar, unë po pajtona me ty që po thush, e kam obligim me qitë, po para se me pas obligim me qitë, obligim ligjor është mirë, që edhe me ndëgju edhe opinionet e banorëve dhe të grupeve tjera. Jo veç me kry një procedurë ligjore. Faleminderit. Jeton, thash ndoket bë shumë e lehtë është 3 vet, 4 vet mirë i vesh, qysh thoni, unë s'kam me ngrit dorën. Shumë e lehtë është këna, po duket po bëjmë bisedë në mënyrë publike, na ndëgjoj këtë çka po thonë. Kryetar Shefketi dhe masanene gjevgjet gashti si përfaqësues i fshatit Zënçan. Për hir të korrekcisë, unë deshta me bëni skarem, ne si grup parlamentare kemi përkrah këtë projektim shkaku që ata po operojnë aty, edhe nuk kemi kena ndjeni që fshati Zënçan ka kundërshtime për shtatësve. Gjithmonë na jemi në të mirë të qytetarëve, kemi qenë edhe do të jemi. Domthonë edhe jemi të zgjedhur që me mbrojt interesat e qytetarëve tonë, ata që na kanë votu. Por nëse është e vërtetuar edhe ka ndikim në shëndetin e qytetarëve, absolut, si unë, si edhe si asamblesë, po si edhe grupi jam, nuk jemi që të dëmtojmë qytetarët. Shka dhe lypa unë sqarime konkrete për drejtorit të urbanizmit, kur i kanë marrë ato licenca. A janë ato licenca në konform ligjeve dhe rregullorëve të shtetit tonë të Kosovës. Mirë po, me të gjitha rregullorat, nëse janë pajtim, por nëse dëmtohet shëndeti i qytetarëve, gjithashtu na duhet më me menduar dhe me konsultuar dhe me marrë një vendim duhur në interesin e qytetarëve. Domthonë,
Këto e bona për shkak të korrekcisë, që unë e mora fjalën i parë në emër grupit, edhe për mikro. Shkaku i biznesit thash që mos t'ia ndërprej për mua. Mirë po, nëse në pyetje shëndeti qytetarëve, na duhet më konsultu, më marrë vesh edhe me marrë një vendim në të mirën e qytetarëve. Që do ndeshta për skerim më. Faleminderit. Gjevjet Goshi. Po, si këtë shoqit po. Në rregull. Përshëndetje të gjithë të pranishmit këtu, përshëndetje kryetar dhe asamblejista. Licenca që u lëshuat, domethënë për krejt operatorët ekonomik që janë të punu aty, mas pari janë marrë në nënshkrimet e sicilit banor aty, anë ju ka lëshu në licenca. Tash njerëz nëse dalin me shtëpi aty afër mes dy kurthyesve, ai pa lejushëm. Këtu licenca që ata i kanë me në nënshkrime, anë ju ka lëshu licenca. Nuk ka të bëjë diçka kur gjom ankesa me banor. Tjetër. Po. Me në nënshkrime ka. Nuk e ka. Banorët duhet me bo zgjidhje se ata operatorët ekonomik kanë shni me miliona, kanë punëtor aty. Duhet me bo një afat ma të gjatë atyne, t'ju mundësot dikun tjetër, ka vend boll, t'ja bojsh infrastrukturën, t'ja qojsh rrymën, t'ja bojsh gjitha këto, atëherë t'ja japish një afat kohor që ajtë largohet. Jo kanë investu njës miliona dhe kanë punëtor aty. Une nuk e di në rast, une kom pas raste, më varet krejt për cjella minimit. Pa aty, kur të minot, merë licencën me polici, me krejt, aty janë prezent. Dëmonë, une nuk kom pas ankesa në pinaj banarit. Kaq. Shiko, kërkoj fjallën edhe Leonardi. Unë. Leonardi, veç në ta kryjnë replikën. Kryetar i fshatit, nuk është e vërtet që s'ki pas ankesa. Edhe di shumë mirë. Nëse dona me datë dhe me orë të regoj, 11 natës kanë thirë njerëz. Pranoj, a dush me emrin me bjemrin me ta qitu shka thirë. Ty personalisht ka thirë. Po ti mush me thonë, po unë kom faktisht ka thirë ty personalisht. Jo, po mjene se kuj thasëm ka thirë. Mos, okej, a jeti pro a kundër. Jo, nuk e kom përfundu, kryesus. Nuk e kom përfundu. Mos më ndërprej fjallën. Po dhe une një të nësani thash. Po pse se keni bo paraprakisht? Qka kanë? Nuk është e vërtet. Po nuk është e vërtet. Hajtë bje listën e asamblejnë në arshme. Që unë po të sfidoj bje listën e nënshkrimin e asamblejnë në arshme. Hajtë bjere. Vesh më zbani politikë, ju lutë nëse nuk është kjo temë për politikë. As më zbani pazare politike, se keni bo. Keni bo pazare politike në fushat. O kryetari edhe kryetari në ndegës. Faleminderit kryesus, përshëndetje kryetar, të nderuar kolega asamblejistë dhe ju tjerë të pranishëm. Unë nuk dashta për hir të vërtetës me fol. Kemi diskutuar në KPF, ku ka qenë pjesë edhe Jetoni, shefi i grupit PDK-s, edhe disa sqarime të cilat shqetësime ngriti rilindi i kom kërku edhe unë të arzëm në KPF. Po du, qysh me thonë, me qenë shumë i sinqert me gjithë juve dhe mas më prej kërkush. Gjendja cila u paralemru për rilindit, e të cilën e di edhe unë në studentçon, ta shtrohet pyetja në qoftë se sot nuk i shoh që kjo pikë çka kishëm bën na, se cili prej neve. A kishëm fol për çat punë atje? Apo di? Apo vesh kur po na vjen një pikë që si soi tash hajde ta bëjmë gjendjen alarmante. Pe nisi prej vetit. E kemi obligim, e tha dhe doktori, tha unë nuk e pas në ditë. Nuk ka mirë na si asamblejista mos me ditë gjendjen në një fshat saktum që shon situata. Tash duhet edhe unë qoftë se shumica mendojnë, edhe unë jam për që hajde t'i konsultojmë edhe banorët edhe krejt. Vesh duhet me pas parasysh edhe një çështje tjetër. Unë s'jam këtu me bë avokatën e kërkuj. Me pas edhe një çështje tjetër. Nëse ato kompani kanë marrë licenca,
qofse ato kompani në bazë të aty në licenca, në bazë të rregullores të ligjeve në fuqi, e kanë largësinë e duhur të operimit që lejohet me ligj po flas, ta shëllon po lidhna pak me gëzimin që foli. Në qoftë se shtëpiat janë bërë për një me, tash ta kthejmë ato shtëpia, a kanë shku atote gurthysi edhe janë pa leje, sepse gjendja o paraqit alarmante. Në anën tjetër, kryetar, unë kom thonë në KPF, diskutimet publike është mirë me i bon për para se cilit vendim. Ti më tha ditë që unë kom diskutu me banor studençanit, edhe di që kjo organizu edhe për buxhetin diskutime, edhe me sa unë kom kuptua ditë, ti tha që nuk ka pas ankesa zyrtare prej banorëve të studençanit. Domthon duhet krejt që të senen e me shoshit, në qofë se s'kemi pas ankesa zyrtare prej banorëve studençanit, atje janë ja 5 kompani që i punsojnë ja 300 njerëz. A din cila është puna jone për para se me marrë ose mos me marrë një vendim. Me menu qysh mas një periudhe me u zhvendos ata në një lokacion tjetër ku i plotësojnë gjitha kriteret edhe ka dakordons mes banorëve që mos me i pengu jetën e tyne. Që kjo është thelbi kësaj farpune. Çka doj me bo me ata, se nuk mund sot na me thonë pe marrim një vendim edhe pi hekim pe punës një 300 veta. Rend para është interesi qytetar, shëndeti i njerëzve atje. Veç po them, përpara se me fol që si soj, duhet me i pa unë mas pari, kret ligjet edhe kret licencat që ata i kanë marrë për institucioneve me vendime, edhe kanë marrë pëlqim edhe në asamblet e kalume, ata janë të operu që 15 vjetë ose që 20 vjetë. Tash unë jam për me boni një diskutim pak ma thellë, mirë po duhet me shoshit ko gjamia këtë farpunën. Edhe thelbi me qenë qysh në qofë se ata nuk i plotësojnë kriteret, hadet ja mundsojmë në një lokacion diku ma largë, ku nuk e pengojnë kërkan. Vesh duhet me pas parasysh edhe investimet që i kanë bë ata, edhe njerëzit që morrin në rruga, të studençanit, që shumica nashta munden me qenë pro asaj, unë nuk e di. Faleminderit. Faleminderit Leonard, një replikë shkurt shefket. Në gjatë e kam obligim veç një minutë. Shefket një replikë shkurt me Lordin po. Edhe unë replikë me Lordin. Leonard përshëndes, po nuk ka mundësi një asamblejist me i di të gjitha brenga dhe hallet e krejt fshatrave të komunës të Randës. Edhe fati mirë është që e kanë përfaqësuesin e vet ata Rilindi i dërgoj ato, domthonë nëse i dinte të gjitha problemet e të gjitha fshatrave të komunës të Randës, unë të kishna përgëzuar, po unë mendoj që është e pamundshme i di të gjitha brengat dhe hallet e qytetarëve të këtë komunës të Randës. Unë di Braniqi, Bukoshit, Savrove, sa të regionin Kahve, por nuk e kam ditë këtë shqetësim të banorëve të studençanit. Që ta deshta me skaru. Në gjatë Ramadanit po. Faleminderit kryesues, nderuar kryetar, nderuar koleg asamblejist. Unë fillimisht shfrytëzoj rastin të uroj mirëseardhje bardhës dhe i dëshiroj sukses në punë. Një prej asamblejistëve të grupit ton parlamentar tha mendimin si grup që në parim na nuk kem qenë kundër dhe nuk jem kundër. Mirë po do një shqetësimin një kolegu të asamblejist prej vendbanimit që një farforme unë mendoj që nuk është qëllim keq, paraqet diçka që ndoshta është në interes qytetarëve, edhe te çështja e vazhdimit apo shpalljes për dhënë shfrytëzim, natyrisht janë procedurat dhe është debatet publike dhe kryetari nuk po pajtona pak me ato që thotë se unë e kam prunë këtu dhe ju vendosni si grupe parlamentare është drejtë e juaja. Para kësaj pune, sikur që e tha dikush, është detyra jotja kryetar që mi zhvillu këto diskutime, me bisedu para vazhdimit ose para shpalljes së interesit për atë çështje. Domthonë ke i obligim jo vetëm me prunë këtu dhe në atë formën ju vendosni. Ti ku ta bjeni projekt vendim, do të me qeni përgatitur me gjitha procedurat paraprake dhe me na bind neve që ke marrë parasysh këto dhe ke marrë në përfundim që është interesi i komunës me dhënë shfrytëzim atjes. Kjo është përgjegjësia juaja, dhe sa pjesa tjetër shumë pajtone që është masi, mirë por nuk pajtone pak me lindin e pjesën kur ban ato, ndashta ka dhëna, por kur ban vlerësimin që banorët e studençanit janë më smut pe mushrive, domthonë se di janë to të dhëna apo ndoshta kjo është pak një mos pajtimi imi, se besoj që nuk është ndoshta vlerësim prej një institucioni
ka mundësi me qenë sepse janë nër gurthys, po s'pëdia është vlerësim. Në ku të bëjmë kësi vlerësime është mirë me pas të dhona. Andaj unë mendoj që çështja është ma komplekse. Besoj që edhe ju të gjithë e dini që është ma komplekse, po të ishin debatet, do t'ishte qenë mirë, por, po e them, sikur që e thanë shumica tjerëve, janë edhe çështje tjera atje. Janë investimet të kompanive, bizneset që kanë bën atje, të cilat nëse ne marrim një vendim jo të duar, atëherë nuk është në rregull. Kështu që në parim edhe ne do të shumë pas dëshirë mja dhonë mundësin që të ka edhe një debat të sinqert, të mirë, të balancohen të gjitha interesat dhe në asamblen tjetër të marrim një vendim, po duke i pas parasysh gjitha këto, edhe interesin e bizneset, investimet, punësimin, interesin e komunës, shfrytëzimi atij potenciale që është, të gjitha këto për cilat e keni pas përgjegjësi kryetare dhe ju si qeveri ta bëni. Andaj edhe unë mendoj që ndoshta të japim rast edhe në mbledhjen tjetër ta diskutojmë. Faleminderit shumë. Dardoni ka lyp një replikë të shkurt dhe shkojmë me ran. Faleminderit kryesues edhe një herë. E para duhet me këshyr, na japum pëlqimin, nuk jemi të dhënë shfrytëzimin e asaj pronës. Nuk muna mi ahudh fajen as drejtorit, tash kryetari i fshatit që ose ato biznese nuk janë të kërku mëshirë prej neve, as lëmosh janë të kërku prej nesh, sepse ato biznese operojnë pothuajse pas luftës aty. Pra debati mos merr kohë tjetër. Edhe ju në gjatë që keni qenë qeverisje i keni edhe ju do probleme, do faje që ju keni dhënë ndoshta edhe na keni pru në qëtë pikë, pra keni pru apeshe. Do më thonë vendimet që pi merrni, do më thonë për na vinë në qëtë pikë, që na po hasim kundërshtim me vendimet tona mësni. Pa dasht me laku emna. Po merr debati ka e tjetër. Nëse dhe njerë po e përsëris, nuk jam të dash as me akuzu kryetarin e fshatit deri tash, se kryetari i fshatit është 100 vjet, se nuk mundot kanë qenë para këtina edhe shumë tjerë kryetar, që ndoshta ata e kanë fajet më shumë se Gjevgja, por në këtë rast, nëse nuk shtyhet për seancën tjetër, na jem kundër. Faleminderit. Në pa qëllim të keq, domon është të vërtet që merret me këtë vendim e merr kuvendi. Edhe atëherë kanë marrë disa delegatë që kanë qenë. Unë po besoj që atëherë kur është donë ka pas një debat publik, ka qenë pak më në rregull. Unë s'po them tash që është po diçka ka qenë më në rregull dhe nuk ka që s'janë marrë parasysh kërkesat e qytetarëve. Tash natyrisht që shpesh herë koha tregon a është një vendim i mirë apo jo i keq. Edhe atëherë janë mendu këto, interesi komunës, shfrytëzimi atij potencialit, ka pas edhe bisede, ka pas edhe atëherë kundërshtime, po megjithatë është marrë një vendim për këtë institucioni. Kërkesa juaj sot mu ka duk legjitime, po më duket se të shiqohet domon në interesi qytetare, por edhe pjesa tjetër. Kështu që për këtë edhe ne jemi për mi dhënë hapësirat për një muj. Kaq. Përshëndetje për gjithë. Gjithë to temat që janë duke u diskutuar janë pasi që kemi pasur që 20 vite në komunën tonë një këtë qeverisje dhe kanë ardhur deri në përfundim që të diskutojmë për temën që a duhet t'i përkrahmi bizneset apo t'i përkrahmi qytetarët që jemi duke diskutuar në fshatin studentçar. E pora punës, me gjithë respektin, zotëri Nexhati tha që ku e din rilindit që cilë smundje janë. Kështu, pasi që është një ndër plurat më të këqij dhe më të poshur ndaj organizmit të njeriut, pluri nuk shpërndahet 1 metër apo 2 metra, por shpërndahet në gjithë fshatrin. E pora punës dhe përveç që shpërndahet në gjithë fshatrin, është me patjetër që ata njerëz atakohen me smundje më shumë të ndaj smundjeve të mushkrive siç janë kanceri, mushkrive janë bronkiti, janë pneumonit, janë astma profesionale, pastaj janë alergjit dhe atakohen, domethënë në gjithë komunën e Suharekës ata edhe marrim statistikat që atakohen më shumë me smundje. E para punës. E dyta, normal që janë për biznesin, për mu zhvillu biznesin. Normal që janë për punëtorë që tha i nderuar kryetari i qytetarëve që ka me 300 punëtorë dhe kanë investuar miliona, po e para punës duhet jemi pro qytetarit. Duhet jemi pro shëndetit të qytetarit. Dhe unë nuk jam për me shty seancën, për me diskutu, por nëse ju thoni që shtëpia ka shkuar aty afër Gurthysit. Gurthysi a ka ardhur afër fshatit? Domethënë logjika është, pse Gurthysi u leju për më kanë afër fshatit? Kjo logjika. Edhe tjetra, nëse një person, nëse një familje gjithë jetën ka shpërndon djerës të bollit për me ndërtu një shtëpi 3 katëshe dhe
i plotësit themeli i shtëpisë, atëherë është kjo. Do të thonë jemi të zgjedhur të qytetarëve. Faleminderit. Sinqerisht nuk dashta me unë, po falë, veç më duk se u keq kuptu. Unë shumë mirë e kuptova edhe propozimin e rilindit. Edhe shumë mirë e thash që ndoshta është e mundshme me qenë qashtu, po pyeta thash, a janë dhëna shkencore ose të vlerësuara këto çet aspekte. Edhe mund duk që edhe rilindi me kokë po hoqë në farforme kati diku kjo bazë. Nuk pata unë qëllim me qit keq rilindin, po e thash diçka që përndryshe edhe vetë thash që është ndoshta e mundshme sepse logjike është kur ti në rregullt me pasur këto probleme. Domthonë vetë që të qarim se më duket të mor keq pe arbërimit. Edhe një çështje pak në fund, domthonë ç'a mendoj unë. Shumë e vërtet ka njëherë duhet me marrë vendime ndoshta jo të lehta sepse rrethonat tash atje rrethonat kanë hes tutje. Nuk jam për mes mi diskutu, se me kqyr këtë po duhet me bë balancimin aty, me pa interesi i cili është, sepse me kqyr kështu ata nuk ish zhvillu kur gjë. Është fat tjetër që mbi studençan nga qellu grabi një potencial që duhet më shfrytzu. Por nuk po tham me anashkalu edhe kërkesat, me analizu mirë edhe në këto rrethona me marrë një vendim që është më i mirë për komunën e për qytetarët. Faleminderit në gjatë. Flori e Vityçi. Faleminderit kryesus, përshëndetje kryetar, përshëndetje për të gjithë. Masi që vi unë nga fusha e mjekësisë, nuk ka ndonjë statistikë që po kërkon e gjati, a është ajo ndëmtun banorët e studençanit për ndonjë smundje traktit respirator apo jo, po mirë po mundet me qenë si faktor favorizues të smuar këta banorët prej këtynve gurthyesve. Do me thënë janë faktor numër 1 mund më qenë të ndikum prej gurthyesve. Mirë, kishte me qenë kjo, jo me marrë vendim sot na nuk po kërkojmë pa tjetër që sot mirët vendimi. Mirë po të shtyhet, po kërkojmë edhe të analizohet. Thjesht në të bëhet një analizë e thukt, ma mirë se sa me marrë një vendim të nxitum. Faleminderit, atëherë për të rregull pikën. Po, sipas diskutimeve që është bodi tash, është për me të rrekët pikën nga randi ditës deri në seancën e radhës. A jeni të pajtimit? Atëherë çesëm vota, kush është për? Unanimisht të rriqet pika e tretë e randi ditës. Më falë, kush kundër? Një, abstenime? 2. Me një vot kundër dhe 2 abstenime, pika e tretë shtyhet për seancën e radhës. Po 2 abstenime. Fillojmë me pikën e 4. Shqyrtimi për vendimit për dhënien e pëlqimit për të zhvilluar procedurat e konkurrimit të hapur për dhënien e shfrytëzim afatgjatë të pronës së palishme të komunës. Se përfundova ja. Sigur. Gjithashtu edhe kjo pikë është kërkesë nga Drejtoria për Shërbime Përgjithësore Juridike dhe Katastër për të zhvilluar procedurat përmes konkurrimit të hapur për dhënien e shfrytëzim afatgjatë të pronës deri në 99 vite të komunës sipas pikave të nenit 1 në projekt vendim. S'po mi elaboru pikat një kanë se e keni vesh në material. Qëllimi dhe arsyeja e dhënies në shfrytëzim të pronës së këtij projekt vendimi është për ndërtimin e stadiumit fushave sportive përcjellse. E hapi debatin për pikën e 4. Arbrim, kërkove fjalën i pari më duket, a? Kuna. Edhe njëherë përshëndetje për të gjithë. E para punës është kështu. Para disa seanca kemi diskutuar për pronën për një dhomë, domethënë cimes, edhe është injoru komplet, domethënë debati. Po nuk du me marr meritokracinë asnjëherë. Në muajin nëntor vitin e kaluar jam takuar edhe me trajnerin e Ballkanit Ismet Munishin, jam takuar edhe me drejtorin e Ballkanit, kur kemi diskutuar për qendër stërvitore, domethënë e kam dhënë si ide. Edhe Munishit i ka ardhur drejtori i Ballkanit, si asamblesë i ka ardhur tepër mirë, por nuk du me marr meritokracinë as nuk diskutohet, edhe jam pro, nuk diskutohet, por esenca thelbi, bazamenti çfarë po du me thonë është kështu. Çdo projekt që e bim si grup parlamentar i PDK-s, domethënë injorohet në seancë. Mbas disa seancave vjen si pikë e rendit ditës në seancë. Është kështu. Nuk mundi me thonë që son. E kemi diskutuar punën, a kemi diskutuar këtë punë. Domethënë ka dalë që jo. Tash të keni pru si pikë e rendit ditës, kryetari do të më marrë si merit. Nuk ka në favor, edhe nuk ka si?
Pa më parasysh, po e keni ignoru këtë debat para disa seancave. Faleminderit. E keni ignoru pranoj Kryesus. A u diskutu çka puna cimes për me marr pronë? Për qendër servitore, qysh nuk u diskutu, në mos i ide. Jo, qysh nuk u diskutu. Mos e kamera më çavni, s'po du me fola, po ne mirë, në rregull. Tash kamera, mos më ke çkopto. Pas vitit të ri në janar, ku kemi bërë kërkesën për me hek për shpenzime kompaninë, arbrimi ka propozu për një gjatë tillë që tash ka ndodhur. Kjo realitet, veç jeni arkives pak, faleminderit. Do në dikush tjetër, Shefket Kugeti. Kërkoj falje po bona i tepër, ndoshta po kisha pas dëshirën drejtori i urbanizmit apo kush komunist me na sqaru pak në pika më trasha, jo në detale, çështja e stadionit, si do të bëhen, sa hapësin do të merr, çfarë në pika trasha një sqarim më dhon, që gjithmonë edhe na jemi pro. Kush është i pronës, kush është Përshëndetje edhe njerë kryesus, faleminderit për fjalën. Sa i përket realizimit të këtij projekti për ndërtimin e stadiumit të ri, unë pak besoj se do të realizohet. Pra në Theran, qytetin tonë po mundohet me kriju monopol nga individ caktuar për ta shfrytzuar pronën publike. Para një kohe ne kësaj kompanijës që po pretendohet me marrë, që e dim kush ka me marrë, Cima Construction, i dham komplet klubin, edhe stadiumin ja kemi dhënë, me pretekst që kjo kompani do të merret me shumë infrastrukturën dhe terrenin e stadiumit të qytetit. Pra, asgjë s'ka vepru ndaj në rregullimin e hapësirave në brenda stadium, përveç për ministrisë që cilat kanë qenë projektet. Ka mbet vetëm rivalët tona pa janë. Unë në krahasim me këtë i kam dy pyetje që duhet me marrë përgjigje. Pra, a ka kontest gjyqësor ajo pronë, ato parcela, a kanë kontest gjyqësor, dhe a është në harmoni të plot me planin zhvillimor? A është tokë bujqësore, a është që mund të shfrytëzohet për ndërtim? Nëse është tokë bujqësore, në nuk mund na mira thonë. Pra edhe a ka kontest gjyqësor, a kanë se janë kogja parcela aty? Veç të dy pyetjet që Faleminderit. nuk ka kontest gjyqësor. Ka objekte që ndërtu aty. Nuk është të thane që ka me marrë Cima, na keme shpallë për stadium, me elementet përcjellëse, se për këtë stadiumit poshtë Dardan nuk i plotson kushtet, besoni si plotson kushtet, nesër nëse pretendon që ky Ballkani i Suharekes me shkue në Evropë me lujt, nuk i plotson kushtet. Na çesëm diskutim, vendos komisioni, ipet një kod caktuar, çysh doni apet. Mirë po, nuk është mirë me një rrugë kërkon. Faleminderit. Atëherë ja kaloj fjalën drejtorit të katastrës, në ta elaboron parafërsisht një shërim vjetrasha sa Emrush Gjithçka është e paraqitur material. Përshëndetje për gjithë, të nderuar asamblejist, drejtor, gjithë pranishëm. Drejtoria e Shërbimeve Pronësore ka pranuar një kërkesë nga Cima Group për marrjen në shfrytëzim pronave komunale që cilat gjenden në zonën kadastrale Duel. Drejtoria e Pronës dhe Katastrës ka përgatitur materialin ku i ka bashkangjit gjitha dokumentet e kërkuar dhe ka përcjell lëndën zyrës kryetarit për inicim në asamble. Sa i përket projektit edhe fletave poseduese, toka bujqësore gjitha gjenden në certifikatën e pronës ku shkruan çfarë kulture ka prona. Bëhet fjalë për 15 parcela. Projekti i stadiumit, nëse ekziston mundësia kryesues mund me ardh ose me kontrollu me këqyr aty në zyre. Unë kam një farë propozimi, nuk e kam projektin që kam do komplet. Diçka tjetër nëse ka. Nëse ka në pyetje diçka.
Përshëndetje kryesus edhe ju kolega asamblesë edhe kolege. Unë pak dishta më lidh me fjalën e Dardonit. Është vërtet që Cima ka marrë klubin e futbollit, mirë po ka ecë para me sukses. E ka marrë fushën me një procedurë të rregullt. Stadiumin është të pagu qira. E ka marrë një kërkesë me lehtësu se kemi hek. Unë kujtoj që ne do të më konë shumë krenar që kemi një biznesmen tillë i cili synon të avancoj sportin dhe kulturën komunën tonë, edhe unë menoj që nuk duhet të paragjykojmë se a krijon monopol apo investon apo nuk investon, duhet t'i japim një mundësi edhe atij dhe gjithë biznesmenëve komunal të komunës tonë edhe më gjerë. Tash a do të investoj, sa i ka premtuar disa milionë në investim atje apo jo, janë procedurat e rregullta, nëse ai nuk e realizon investimin, gjithmonë komuna ose asamblea komunale lund drejtën që m'ja mohu drejtën e shfrytëzimit të punës atij. Kaq po tani s'kemi më. Faleminderit. Xhemal, Dardan dashni një replik? Unë do më vonë. Veç më së zgjatni shumë në replike, ju lutem. Kështu është çështja. Qysh fillimisht e parafrazuam që pse ka me morcima edhe drejtori edhe ti tha po edhe po çet të thatmë. Edhe ti tha, edhe kryetari tha nuk ka me morcime. Si dul drejtori tha Cima ka bërë kërkesë, edhe çato dokumentat do të më ndaj pruneve, jo më majt në zyre. Çato dokumentat do të më ndaj pruneve. E para e dyta, për shembull, në të njëjtën fjalë tha edhe drejtori, kolegu asamblesë Xhemali tha do të më dhon prioritet në spedim, pa ai më të ditë kush ka më marrë ju. Ha? Ani pse po vini para aktit krym, pra? Ha? Pse po vini para aktit krym? Ha? Mirë, në rregull, Dardan. Nëse kryetaria tha do të zhvillohen procedura të rregullta të konkurimit të hapur. Nëse del një biznesmen tjetër i komunës sonë ose i Republikës Kosovës, i cili ofron një projekt me shumë investuese më shumë se Cima, ti je i bindur dhe ti je i sigurt se ai ka më marr. Po pretendon Cima më marr, po nëse në procedurë të rregullt ose në konkurim të hapur, konkuron një biznesmen tjetër i cili e mund me shumë investive. Atëherë komisioni për dhënien e punës që bëhet për kësaj asambleje nuk ka më guxuar më dhon Cimës, po ka më dhon një tjetër investues ose biznesmen që do të investojë në një plan më të mirë të zhvillimit. Xhemal faleminderit. Vazhdojmë me një replikë të jetonit, masane vjen Albon Berisha edhe Floria. Xhemal sinqerisht po vjen mirë që tash sportin për pakani sa ketë pushtet e pa të çu për tokë ballkonin. Kështu sfidia jam se jam kon pjesë e asamblesë atë e pa të çu këtu në fund pusit, u patëm detyruar shoqënisht me majt. Edhe me orën që di bashkimi din. Kuptoj veç një sen, kërkush nuk është kundër kërkujt. Absolutisht. Për kundrazi na kemi kërku si grup parlamentar për mja hek çato shpenzime. Veç të bënë dallimin. Mos shkoni me tregu protagonizëm për këtë punë. Shumë po më vjen mirë që sportin keni nisur më përkra e veç bonora keni pasqit. Ja ato vakt e pa vakt. Edhe pak. Jeton në bindja jote, unë nuk e di që na sportin e kemi qitë për tokë, bashkë për kundrazi kemi një mund sa kemi me mundësi tona. Kaq, s'kam tjetër. Jeton, s'kem nevojë me një replika kota, këto janë të kota. Veç pak, po. Jo s'janë kota. Veç pak. Ku ka qenë balkoni, atëherë dhe ku tash. Ju edhe investimet që aty takuan nuk ja kemi dhonë, bile keni mundu lloj skenari me përgatit vetëm se aty ka qenë kryetari i klubit një antar i kryesisë PTK-s. Mos qit hin syve se ti e kon drejtor, unë jam kon asamblesë. Që tu kemi mbajtur se unë që është zakonin për balkonin ke harrua, por ju sportin, por ju çfarë keni pas degradu që ke shoqëri kulturore artistike, jo vetëm sportive, i keni qinë fund pusit. Mos tash marrë vllajë. Faleminderit, vazhdojmë me Albon Berishën. Jo, është ka vënë fjalën. Unë Albon. Faleminderit. Jeton. Nashta nuk e kam drejtën me marrë fjallën, dhe me thonë një replikuese ti që po dhe problem, se ashtu jeni kona legislaturës të kalunet e dy ti asamblejës të kryetar. Mas pare që tha vetëm se u konë kryetari i klubit pi PDK-s, meritokracia ma madhe u konë se s'kemi ndërhy, do me thonë politikisht në klub, se u leju një i PDK-s mu po kryetar. Po dhe? Edhe përkra me subvencione e dijet, janë letrat, po pekalojmë këtë temë se nuk jem nevoj me debatu sa ka bolle dhe këja për sportin, se këtu ka bo ekzekutivi, pavarësisht nuk ka politike. Kryesus, kisha dash që në këtë institucion, ku bëj pjesë edhe unë edhe jo,
kur bisedojmë që to prodhonin shfrytëzim prona publike, mundësisht të paktën mos përmenden emra kush ka më marr. Se atëherë bi vjen pse ekziston komisioni prodhonin shfrytëzim, pse na kem nevojë me qit në asamble, kur pas ka senet para përgatit, në edhe po di ka epilogu, atëherë bi vjen që çdo sen është falso. Edhe integriteti jonë, si asambleista këtu, mu po mdohet pak që po minimizohet, edhe po nënçmohet se realisht ju vetëm jeni sa me kaluni procedurë, me kaluni pikë se dihet kush e ka bërë kërkesën, po bika një firmë, po bëj ka një kërkesë, shkaku që asaj firmës vjen këtu që e pikë, edhe që komisioni ka obligim i dhanë që asaj firmës. Unë po thamë, na i kena interesa strategjik si komunë, shka kena me dhanë, kujt kemi dhanë, cilën strategji është normale. Edhe gjithmonë inshallah e merr çaj që kam investu mas shumti, edhe që ja sheh orën edhe ai, po na edhe më shumë se ai, si e mirë publike. Po të paktën thash, si institucion që jemi, institucion publik, ju kisha lut paraprakisht mes të predikoj me emra të kompanive këtu mu përmend se ne jemi institucion publik, nuk jem as shoqatë e biznesit, as një shoqatë lloji të tillë. Faleminderit. Pajtona me ty, Alban, në rregull. Alban, nëse se ke ditë, në zyrën e drejtorisë kulturës, drejtori i nisë e kulturës, ish drejtori, kam mbledhur në shkrim për me shkaku kryesinë e klubit ballkon që bashkimi nga dëshmitar. Nuk jem kërkan të akuzu, po kjo ka qenë realitet, edhe s'keni mund me arrit qëllimit, e për kundër të asaj, ju keni filluar me sabotu klubin e ballkonit. Kjo realitet, merrej letrat, më shpirë me të kaluar me vetë. 2017, kaq. Jeton më shpirë me të kaluar me të shalutë. Po. Faleminderit. Jeton për ato nënshkrimet që po thu nuk i kam mbledh drejtori, tupet betona, po i kam mbledh unë vetë. Sepse kam qenë në kryesi të klubit, edhe kam qenë njëri ndër themelues të klubit. Pavarësisht partisë politike, nuk i kemi mbledh në ato nënshkrime shkaku i partive politike, se unë kam qenë njëri ndër ata që çtë sallte e asamblesë e kam propozu Florimin me udhëheq klubin e ballkonit, edhe kam votu, edhe kam qenë me ta. Do thot nuk ka pas çështje politike këto. Edhe atëherë ka qenë LDK-ja për shtes, po du me mbërët LDK-n, as PDK-n, as njënën heq. Po leni ato, mas e mora fjallën, unë plotësisht e përkrahi këta edhe inshallah na bëhet një stadium i mirë. Vazhdojmë me Flori e Bytyqin. Faleminderit kryesus. Po nisna nga ajo se drejtori kur duhet me analizu këtë pikë, tha e kemi në drejtori, tha projektin shumë të mirë. Mirë kish me qenë që atë projekt më naprun këtu, thjesht në monitor edhe me pa në edhe më bindë mirë, se çfarë projekti është, shumë më mirë kish me qenë që ajo. Kaq, dashta. Vazhdojmë me Albana Bytyqin. Përshëndetje për gjithë, përshëndetje kryetar, kryesus. Unë mendoj që duhet pa tjetër me dhonë pëlqimin e këtij stadiumit, për ndryshe është për të mirë në vendit tonë. Gjithashtu pse kur bëhet kjo i rritet turizmi, rritet punësimi, bëhet shkolla e futbollit, rinia ik, rrugëve të këqija, për ndryshe e kisha përgëzu Cima Construction se për një me e bani punë të shkëlqyer. Faleminderit. Leonard Shola.
Faleminderit, Leonardo dhe i fundit. Ja kam obligim. Shiqo, lart, u munova dartonit mju përgjith shkurt, se përgjith kontestev, lart. Si pas avokatit komunës, ka këqyrë gjitha shkresat. Nuk ka kontest, po nuk mujmë me thonë që nesër nuk sen balia ose bashkime ose asani me pretendue. Mirë po, zyrtarisht po thamë nuk ka kontest. Po dy informata e jap juve une. Pompa benzinës, e cila është ndërtune, paramendoni mas 20 viti pikthejet pronë komunale. Restorani që është ndërtun të rreth rrotullimi parë, që kthehemi për autostradë Duel, pikthejet pronë e komunës. Në gjykata punon për këto gjona. Na nuk mujmë me vendosë me një pronë që sa është legjitime komunës me dhonë shfryzim. Edhe na vazhdojmë me procedura. Tjetra që e cek e ti. Pumpa parë për një restoran pishat, në kratë djatë, edhe restoranit që ka dalë më naltë, po folin bazë të shënimeve që ka nërë nga gjykata që i ka pru avokati komunës që është përgjes. Unë i kom thonë para dhe dite, pa dalë në komision, e ki obligim mi marrën, edhe mi këqyrën në aspektin e gjykatës. Nuk ka momentalisht asni problem sa i përket procedurës. Po na dini që shonë të shqiptartë, ku ta merrën e gjati, këtësen balia, thot, paja shtu i punën nuk kam me lonë, paja që është e gjykatës nuk ka që është jo. Na vazhdojmë me punë tona që janë parapane me rregullohen me leqë përsi. Faleminderit, kryetar, në gjatë Ramadani ka fjallën. Ja dash fjallën. Vazhdo në gjatë. Faleminderit kryesus, edhe unë dashta me u lidh pak. Shumicën ato që dashta me thoni tha Leonardi. Domthon rrjedha që e shkjaroi Leonardi është logjike. Domthon qeveria mund ta ketë një kërkesë për një investitor. Edhe në bazë të kërkesës mundet edhe me inicu, por kur të bindet vetë që është interes i komunës. Natyrisht, jo me pas si shtytja ato, por nëse ty sot vjetë tot dikush du me të ndërtu një stadium, duket serioz, ti mundesh me shpall dhe me vendosë që është interes i komunës me ndërtu, por nuk do të që aje merë. Ka të interesu me rëndësishme dhe kështu që, por ajo që për mu është rëndësishme kryetar. E tha në Komitetin për Politikë e Financa që nuk do ta baj praktik me pru projekt vendime para kohët shpejta, që ka ndodhur edhe kësaj radhe, ka pas një reagim mjetor, i cilin edhe na në një farë formë e ndaj mendimin. Sepse ka disa sene të cilat janë pa të qarta. Dhe nëse ti dush me ndihmu ose dush me realizu diçka të mirë për komunën, është mirë mi sqaru çdo sene. Se unë sa e pas mbas të gatës pronës ka edhe toka bujqësore. Edhe kjo është një pengesë. Edhe kjo, edhe debatet publike ndoshta, po të gjitha këto në të mbetet përgjegjësia juaj. Në të mbetet përgjegjësia juaj, po unë veç dashta mi potencu sepse kur dush me bë diçka të mirë, i krysh gjitha këto procedura dhe e bish në kuvent tu. Po ajo që tash mas saj edhe pse na si grup parlamentar jem për mi dhon rast sepse ndoshta po shpresojmë do të ndërtohet një kompleks i mirë i cili pastaj do të ketë interes edhe ekonomia e komunës, edhe qytetarët e komunës, edhe sportistët e komunës. Kërkesa ime është që në kriteret të cilat përcaktohen të jenë serioze dhe të mos përshtaten dikujt që në farë forme ka bo kërkesa si, po të bën kriteret të cilat janë në interes të komunës, në interes të sportit, që pastaj kur të vlerësohen ato të fiton ai që në farë forme bën të mirë diçka për komunën. Faleminderit shumë. Faleminderit. Meqense se nuk kemi tjetër, atëherë qesëm në votim pikën e 4. Kush është për? Kemi kundër? Abstenime? Me një abstenim miratot pika e 4. Faleminderit. Ka dalë një mësuar? Vazhdojmë me pikën e 5. Shqyrtimi i projektvendimit për ndryshim plotësimin e vendimit 01 numër 0167819 të datës 31/01/2019. Ky vendim ka të bëjë me anëtarët e Komisionit për shqyrtimin e aplikacioneve për ndarjen e bursave për student dhe nxënës të komunës së Suharekës. Anëtari i Komisionit nga subjekti politik i AK-s, në këtë rast ka qenë Gazmend Gashi, kërkohet të zëvendësohet me një anëtar të tjetër të njëjtës parti. E hapi debatin për pikën e 4 dhe kërkoj emrin nga kërkoj emrin për shefit grupit. Unë Aziz. Përshëndetje për gjithë, faleminderit kryesus.
Në emër të AK-s propozojmë zotin Ardian Kotori, që të zëvendësoj. Ardian Kotori. Po, që të zëvendësoj zotin Gazmen Gashi. Faleminderit. Atëherë qesum në votim. Kush është për? Kemi kundër? Abstenime jo. Miratot edhe pika 5 e renditës. Faleminderit. Unanimisht. Fillojmë me pikën e 6. Shqyrtimi për vendimit për miratimin e kornizës afatmesme buxhetore për komunën e Suharekës për vitin 2021-2023. E ope debatin për pikën e 6, nuk po ime elaboru veç. Unë jeton? Njëra përshëndetje. Na kemi qenë në takim të mëhershëm edhe për dallim nga era tjera, kjo kornizë ka qenë pak më detajume, edhe në gjatë e ka cekë në takim. Unë veç kisha kërku, nëse ka mundësi që to rrugët që të po votohen edhe projektet mos të ndryshohen për interesa politike që ka ndodhur në kalumen. Për shembull, na kem rrugë që është votu edhe në buxhetin e vitit 2018 për 2019 që ende s'e rregullu. Mos të dëgjoni më mirë me pokuri me kësi gjona. Nëse ka mundësi linjat buxhetore mos ndryshohen. E përkramen në këtë formë. Përndryshe jemi me detyruar me marrë mosa tjera. Faleminderit. Jeton? E don dikush tjetër fjalën në gjatë Ramadani? Faleminderit Kryesus. Edhe unë në emër të grupit me që kem të bëjmë me një kornizë afatmesme buxhetore, si dokumenti i cili duhet miratu dhe sot do të ka ditën e fundit për shku atje, kem parasysh ton. Kem pas një diskutim në Hotel Solid, në restoran atje lidhur me këtë, por jem njoftu që edhe dim, jem vetëdijshëm që ka qenë pandemia dhe mundësitë e diskutime ka qenë të vogla. Kështu që në këtë fazë ne edhe pse kem disa vrejtë, kem disa kërkesa, kem nevojë me konsultu edhe me përfaqësues të fshatrave të ndryshëm, ne si kornizë jem për me votu, por me kërkesën që deri në afatin në shtator, kur ta kem për miratimin e buxhetit për vitin 2021, të ketë ma shumë debate dhe të krijohet hapësirë ma shumë kryetar me gjithë ne që nga informatat që i marrim eventualisht të bëjmë ndryshimet, sepse kjo është kornizë afatmesme buxhetore, keme pas propozimet tona për cilat sot nuk po dojmë për shkak të gjendës cilën jemi dhe duke pas parasysh rrethonet që ka qenë. Mos kjo periudhë deri në shtator, kur bëhet miratimi i 2021, të shfrytëzohet maksimalisht me konsultime për ta bërë një buxhet për vitin 2021 sa më të mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Në gjatë vazhdojmë me Samia Idarin. Përshëndetje kryetar, kryesues të asamblesë. Urime për asamblesën e re, kundë mërë. Edhe ne si grup kemi shqyrtu kornizën, e kemi pas që ka disa mangësi të vogla, duke pas që e tha dhe në gjati se besoj se deri në shtator ose kur të bëhet buxheti për vitin e ardhshëm do të na jepet hapësirë që të bëjmë ndërhyrje dhe të japim propozimet tona aty ku besojmë që është e nevojshme për të mirën e qytetarëve të komunës sonë. Jemi për kalimin e kësaj pike, besoj se me mirë kuptim gjitha grupeve parlamentare dhe juve si qeveri komunale do të arrijmë që në shtator të jemi të bëjmë edhe më të mirën e mundshme për qytetarin e të Rondës. Faleminderit. Faleminderit Sami. Gjemal Kabashi. Përshëndetje edhe një herë. Unë pajtoj plotësisht me parafolësit për aspektin e përgjithshëm të kornizës afatmesme buxhetore. Kemi pas afatin kur kryesit e fshatrave kanë prunë për projektet prioritare të fshatrave tyre. Në këtë kontekst kemi prunë edhe na si Krushic. Deshta monal të një aspekt teknik. Kemi një projekt, kemi riparimin e lapidarit dëshmorit Muhamet Kabashi, e pashish fut kornizë afatmesme buxhetore, një shumë prej 30.000 euro. Unë kujtoj që e shumë është e panevojshme, se aty duhet bëhet një lloj riparimi, që kam bisedu me drejtorin më herët, kam thonë në del ekipa e inxhinierëve të komunës do ta vlerëson, besoj që ai riparim nuk kushton më shumë se 5-6.000 euro, kështu që nuk ka nevojë të jetë shumë 30.000 euro aty sa ai më ndërtu pe fillimit nuk kushton aq, kështu që kisha dashur mundësisht nëse ka mundësi ky riparim të jemi një kod përgjithshëm duke të ka komuna edhe këtë vit ose vitin tjetër, mos të jetë si prioritet ose projekti ishte në 2022 na tretë na Gjemal, kaç pota nuk. Veç pak ndoshta është bën një gabim, lëshim, domethënë disa lapidare në renovu, disa kanë renovu, jem procedurë, kjo ka filluar prej vitit kaluar. Po ndoshta është bën një gabim lëshim, për ndryshe unë besoj që momentalisht komunës Suharekës janë 55 lapidar,
disa janë renovu, disa janë të renovu, po sa të mund me rri. Nëse është bo gabim, me këshirë Në kap gabim. dokumenta ekziston riparimi 30.000 euro shumë që drejtori në ta. Nëse është bo gabim. Unë kisha dashur të mu hek si projektaj me hinë që të kodin e përgjithshëm se është vlera 5-6.000 euro maksimale. Po për këto në del ekipa e inxhinierëve të komunës ta vlerëson edhe mendimi im edhe fshati to që të hyjnë që të kodin e përgjithshëm. Faleminderit. Leonard Shala. Faleminderit kryesus. Kryetar në mungesë të kryesive që e kum potencu disa herë vë qytetin është ana që s'kem. Unë gëzim kryeziu Aziz Bytyqi edhe Albon Berisha si asambleist të Suharekës 2 në një farformë e kemi konsideru që është mirë na me u konsultu dhe kemi dërgu disa prioritete, e të cilat prioritete kanë qenë ka aty kanalizim, e keni kërkesat me shkrim, ka kanalizim, ka ujësjallës, ka dhe rrugë të domosdoshme. Po thuj se të gjitha këto janë marrë parasysh. Unë ju falenderoj në ashtë edhe nëmën grupit, muj me fol, po edhe nëmën qytetarve, veç se duhet me pas parasysh që këto të kanalizimit edhe të ujësjallësit është mirë dhe ajo rruga 250 metra në rrugën Milaim Bajrami aksi që vazhdon, janë kërkesat të cilat duhet me u inkorporu në buxhetin e vitit 2021. Na për buxhetin kemi kohë, që si kërkesa janë për me u inkorporu, jo me elon në kornizë dhe më hanë për vitin 2022-2023. Mirë është edhe që është rrit buxheti për bujqësin, unë në mbledhjen e kalume, kom thonë që është mirë me bo një komision ku dalim edhe i verifikojmë në një farformë investimet që janë bone drejtojnë e bujqësisë të zonë vësh për vitin para prak. Drejtori i bujqësisë, Zoti Gashi, në kaftu disa asambleista, kanë qenë edhe unë pjesë e asaj vizite, edhe i kemi vizitu shtallat e cilat janë investu vitin e kalumë. Nuk kemi pas mundësi të azom me i vizitu këtë investimet, ose me i po këtë investimet në kategoritë ndryshme, mirë po flasë vesh për shtallat. Unë për veti, jëm do të i knaqën edhe i fascionum prej asaj që kam pa, për shtypja jam është që besoj që edhe të tjerve që kanë qenë prezent, aty ish investu diku ku ka pas një vazhdimësi edhe një tradit, edhe plësisht ato investime ishin me vend. 11 shtallat i kemi gjetë në gjendje ku po zhvillosh veprimtaria dhe këto normal që përgëzimet shkojnë normal për drejtorinë pikës pari. Faleminderit. Faleminderit, Leonard. Relin Krasniqi. Faleminderit kryesus. Nuk po du me marrë epitetin e kritikusit, mirë po ne si opozit zakonisht kemi të reguar bashkëpunus. Kemi dhonë ide, disa janë marrë për bazë, disa nuk janë marrë për bazë. Kisha kërkuar nga kryetari që vendimet që mirën në asamble mu respektu. Si që tha kolegu Jetoni, në vitin 2018 kemi votu buxhetin për 2019. E kam dhënë një ide që prej rrugës Kosova deri tek Sallauk, që deri nëpërmjet Livadov, me bu një shteg ecjes për qytetarët, sepse kërkesat po shkojnë nga shëndetja dhe po nëse del në fshatin Sanxhan shef se shumë banor dalin domethënë në ecje tek rruga kryesore, domethënë që është besoj që nuk i shërben për shëndet për shkak gazave të makinave dhe është rrezikshme. E pash në Sudançan janë disa rrugë private që i keni në këtë kornizë, sigurisht që nuk kemi kundër tyre, mirë po besoj që më primare kishte më qenë që më u bë shtegu i ecjes se sa rrugë private që shërbejnë 4-5 shtëpive. Nuk po du me thonë që shtinë e sot ose me së shtinë sot këtë propozim, sepse në buxheti i 2021 që votohet në shtator, mirë po kisha kërkuar një kryetar që me qenë pak ma serios të çështjet kur propozohen në asamble. Edhe besoj shumë më mirë kishte me shërby ky shteg qoftë më shuarave për me i orientu nga shëndeti me esë sa me marru një qajtore aty me nejtë anditën. Faleminderit. Faleminderit. Po. Unë vëda? Jo. Që në ndoshta këtë vit ke mujtë me kryat punë, pasi që kem disa projekte prej qeverisë. Dhe nështë më pas projektin është konë mirë me pas idenë sa është i gjatë, ka qëla rrugë shkon, nuk e kuptova në kashtja. Në qofë se ki për rrugën që lidhet prej Mishtores, aja rrugë lidhet si vjetë dhe më thonë mirë, aja lidhet si vjetë
projekt tjetër, jo me parë të buxhetit komunës, del të zona. Mirë. Është mirë me ma thonë në krye me shtim çfarë. Faleminderit kryetar. Vazhdojmë me Dardan Berishën. Faleminderit kryesues edhe një herë për fjalën. Nisë asamblesë nëse do me votu një buxhet ose një kornizë do të mi pas parasysh disa çështje. Edhe brenda kësaj kornize ka një shtërije bukur të mirë gjeografike territoriale në përgjithta fshatrat e komunës së Suharekës dhe duke përfshirë edhe qytetin si qendër kryesore. Por paralelisht duhet të kemi disa prioritete brenda kornizës që janë rritja të hyrave nëpër disa fshatra edhe rritja e hyrave nëpër drejtori që është në favor dhe interes të qytetarëve, gjithë përfshirja, specifikimi i projekteve në detaje, specifikimi i rrugëve në detaje, kjo që nuk ka qenë herave të tjera, kësë herë është, pra projekte konkrete dhe shumë të nevojshme për fshatrat, rrugë, kanalizime dhe ajo që ka është shumë e rëndësi dhe ka pas shumë debate publike për kundër asaj që ka qenë kohë e pandemisë, por në kushtet dhe mosa të rreptë janë majtë shumë debate dhe është punu një kornizë që për mendimin tem i vlerëson gjitha kushtet. Faleminderit. Faleminderit Dardan. Flori Betyqi. Faleminderit kryesues. Pas buxheti shëndetësisë është rrit, e përgëzoj. Mirëpo kish me qenë edhe ma tjetër me mbështet drejtorinë e shëndetësisë, kur e dim çfarë kohë jemi të jetu edhe do të jetojmë. Thjesht në kohën e pandemisë nuk dihet edhe për vite tjera si do të shkon puna. Buxheti ish përkra, ish rrit, mirëpo edhe ma tepër të rritet, të mbështetet drejtoria e shëndetësisë. Faleminderit. Me qenë se nuk janë tjetër, e qesëm në votim pikën e 6. Kush është për? Unanimisht miratohet korniza buxhetore vëllezër. Faleminderit. Kundër a kem? Jo, abstenime jo, unanimisht. A bën me kërkuar një falje, ka mundësi pyetjet përgjigjet për seancën e radhës? Nëse keni. Na tash kemi filluar me punë. Mas një muaje jem lugur më të punëve, çka mundësi, çka mundësi vazhdojmë. Nëse pajtimit, atëra veç me pajtim. Po, mirë, atëra Veç ju kësha lu veç pak, unë veç pak. Faleminderit kryesues, unë ndoshta po e përjashtoj disa, unë kam përkundër pyetjes, e kam disa pyetje, po pajtona me kryetarin, i lëm herë atje, s'është problem, unë kam një lavdat për drejtorin e bujqësisë. Ne disa kolegë asamblesë këtu poshtë me gëzimin me Leonardin me Dugagjin Falushin kemi qenë terren gjitha ato shtallat cilat janë përcaktuar për përfitues, pra kanë qenë në mënyrë të mirë dhe kushtet i kanë plotësuar gjithë ata që i kanë marrë, vetëm suksese. Faleminderit. Po e kem edhe deklaratën e shefit të grupit parlamentar PDK-s, i cili e dha tash ne do të dalmi me një që ne mbështesëm atë deklaratën e po kush është për deklaratën e grupit parlamentar, unë ju kisha lut ta votoni për shkak që ka qenë po. Këto është. Po. Kush është për deklaratën që e lexoi tonë? Po të bashkët, po. Mirë, kemi kundër? Jo, abstenime jo, pra miratohet o deklarata grupit parlamentar. Faleminderit. Ne ka që mbylli seancën. Have Oi,